E rënë në Shkodër u qëllua me grushta një javë më parë ndron jetë në spital dhe dush gjoni. Një ngjarje rënd ka ndodhur gjatë ditës së sotme në Shkodër ku një person që është qëlluar me grushta pranë teatrit Migjeni ka ndruar jetë. Viktima është dhe dush gjoni. Dhe dush gjoni që ndroj një javë në koma në spital pas ishte në gjendje jo të mirë shëndetësore. Autori, Cençela, u ndalua me njëherë pas ngjarjes pasi goditi me grusht gjonin.